Ore, por që vetëm PDK-ja i tha po këti takimi. Për të folur për këtë qështje, unë sot në studio kam politologun Fidan Ukaj. Mirëserdha. Faleminderit për ftesë. Atër, Fidan, kemi një ftesë të kryeministrit drejtuar partive opozitare, por që Lidhja Demokratike e Kosovës dhe ajo e AK-s refuzuan këtë ftesë, por që kemi një po të PDK-s. Si e ke pa këtë? Po, në fakt, nëse shohim ftesën e kryeministit Kurti në adresë të partive opozitare, mendoj se është një ftesë e pasinqertë e kryeministit, sepse tema e cila është shtru që diskutohet si pas ftesës zyrtare, është pjesa pranverore e legislacionit, që është jo kompetencë e kryeministit, që do të ishte shumë më e natyrshme që këtë ftesë ta drejtonte kryetari i parlamentit në adresë të partive politike, e që mendoj se prapa kësaj ftese ka tema tjera, të cilat pashmangshëm se nëse eventualisht edhe Alianca po ashtu edhe Lidhja Demokratike do t'i përgjigjeshin pozitivisht, do të shtroheshin për diskutim. Mendoj se një zotim që kryeministri Kurti e ka dhënë para faktorit ndërkombëtar, kalimin e kodit e civil në kuvendin e Kosovës, do të ishte njëra nga temat, siç duket kryeministri nuk po arrin me i pas votat nga subjekti vetë politik, e kërkon që këto vota t'i marrë nga subjektet opozitare. Pashmangshëm do t'jetë edhe asociacioni, mundësia e përkrahjes partive opozitare që me e dërgu në interpretim gjykatën kushtetuese e asociacionin. Po ashtu, nëse nuk do të kishte mirë kuptim për këtë tema, sigurisht se temë tjetër, temë tretë, që do të ofrohej në tavolinë, mendoj se do të ishte zgjedhjet e parakoshme. Dhe tani me kemi një konfirmim vetëm nga Partia Demokratike e Kosovës dhe ju nga dy subjekte tjera politike, mendoj se qasja e kryeministit në ftesën e tij në adresë partive opozitare ka qenë e kabushme, shumë ma e ndershme dhe ma e sinqert, kishme qenë që po, këto janë tema cilat po juftoj me i diskutu, dhe jo me umë shef në bas një teme që nuk është asë në domenin e kryeministrit. Pra, Zotri Ukaj, po përmend që nëse ftesa e kryeministrit do të ishte më sinqer, duke përfshirë këtu tema specifike që ju veç i përmendet, atër edhe kryetari i LDK-s do i thoshte po kësaj ftese, po ashtu dhe kryetari i AK-s? Mendoj se po, sepse janë tema shumë të rëndësishme nacionale, jemi në prag të antarësimit në Këshillin e Evropës dhe kemi kërkesa nga faktori ndërkombëtar. Duhet një politikë unifikuese. Partitë opozitare kanë thonë se në tema nacionale do të jemi për krahë qeverisë. Dhe mendoj se do të ishte shumë më ndershme të specifikohej se po juftoj me diskutu mundësinë ose përkrahjen ndaj dërgimit mundshëm të njërit nga draftet, sepse ka disa drafte, edhe pse asë njërit nga to nuk është pranun nga institucionat e Kosovës, nuk është një draft zyrtar institucionat, me zithat, do të ishte shumë më ndershme tonë se po, ftesa në adresë të partive opozitare është rreth çështës stacionit, apo edhe mundësisë e kalimit kodit civil në parlamentin e Kosovës, e po ashtu pashmangshëm nëse kryeministri vlerëson se duhet shkohet në një proces trizëdhor, thuhet se pjesë e kësaj do të jetë edhe mundësia e shkurjes në zgjedhjet parakoshme. Po, sipas ju, zotri Ukaj, a bëri mirë Krasniqi që ju përgjigj kësaj ftese pozitivisht? Po, ai shkoi me një kusht, sepse ai u deklaru, tha, ne do të shkojmë, por si kërkes e tyre do të jetë diskutimi rreth mundësisë së zgjedhjeve e të parakoshme. Do thotë, edhe aprovimi i kërkesës së kryeministit Kurti nuk është në përputhje me ftesën që është bo Partisë Demokratike dhe subjekteve tjera politike, dhe mbetet shihet se tani me a do diskutohet pjesa legislative e mbetur pranverore, apo do t'i përgjigjet pozitivisht kërkesës së Partisë Demokratike që diskutohet çështja e zgjedhjeve. Do thotë edhe ftesa, po edhe ashtu kërkesa e Partisë Demokratike nuk janë në harmoni me njëra tjetrën. Ne e pam një përgjigje të Aleancës, që mendoj se ka qenë shumë korrekte, sepse nëse ti ju ke drejtu një subjekti politik me diskutu për tema legislativa, atëre po janë grupet parlamentare, cilat mund të mirën ma temë, por nëse ka tema tjera, atër ne jemi të gatshëm.
dhe mbetet shihet se cila temë do të shtruhet për diskutim apo do diskutohet në takimin që kryeministri Kurti e po ashtu Partia Demokratike i ka thonë po. A ka gjosa që tema e zgjedhjeve që ju e përmendet si temë të tretë dele para në këtë takim? Po, pashmangshëm, nëse nuk do të kishte një akordim qoftë për kalimin e kodit civil apo edhe për mundësinë për krahjes për asacionin, e mos harrojmë edhe pjesa legislative nuk është që qëndron mirë, sepse kemi marrëveshje ndërkombëtare, të cilat nuk kanë kalu, janë miliona euro, të cilat presin me marrë një aprovim të 2/3 në kuvendin e Kosovës, që më pas taj ato të mira me ikzu qytetartë e Kosovës, pashmangshëm do të ishte edhe kjo temë e diskutimi, por mendoj se nëse eventualisht nuk do të gjindej një akordim, e po ashtu një mirë kuptim për tema cilat do të shtroheshin, tema tretë sigurisht se do të ishte tema e parë, do të shtrohet për diskutim e mundësia shkurjes zgjedhjeve të parakoshme. Po, zotri Ukaj, shpesher opozita ka kritikuar qeverinë, në këtë rast edhe kryeministrin Kurti, për mos transparenci për çështjen e dialogut edhe për çështje tjera. Tani në këto momente po i vjen një ftesë nga kryeministri Kurti për të diskutuar temat që kanë bënë ndoshta me parlamentin, por që përmendet edhe jo që atë mund të fshihen edhe shumë tema mbrapa, duke përmend këtu edhe temën e asociacionit. A nuk ka qenë ky momenti i duhur që këto parti opozitare të shkojnë në takim kryeministrit Kurti? Po, shqyqo e thash, po e përsëris, dhe thot të eftesa ka qenë e pasinqertë. Sepse mendoj se nëse me drejtë, ndoshta kryeministri Kurti, në të kalumen i ka kritiku partit opozitare, kur ishin pushtet se kanë qenë jo transparente me qytetarë dhe ndaj qytetarëve, tani me një praktik tilë, po e praktikon edhe kryeministri, mas me thonë se është edhe ma hermetikisht i mbyllur ndaj opinionit publik, ka marrë një besim që nuk ka marrë asnjë subjekt politik në Kosovën e pas luftës dhe mendoj se ja ka obligim qytetarëve të vendit me i tregu të gjithë procedurën ose procesin dialoguës e pashmangshëm edhe ngecjet dhe mundësinë për krahjes ose nevojën e për krahjes nga subjektet opozitare. Nuk do të ishte asgjë e keqe nëse eventualisht në ftesë do të specifikoheshin edhe temat të tjera dhe jo me dalë me një kërkesë tillë që me fol për një institucion që nuk është pjesë e saj, po ashtu në takim me hap tema të tjera. Do të thotë, nëse në të kalumen kryeministri Kurti me drejt e ka kritiku partitë opozitare që nuk kanë qenë transparente, po e bën një praktik tillë që mendoj se është një gabim i kryeministrit, sepse fundi-fundit ja ki obligim qytetarës, sepse ata të kanë dhënë besimin, me ju tregu se po, ne kemi pa suksese, po kemi edhe ngecje dhe na duhet një unitet politik që të marrim për kraje për tema nacionale, si që është asociacioni apo edhe temat të tjera, dhe mendoj se duhet tjetë shumë ma transparent spari ndaj qytetarve votuzve, me pastaj edhe ndaj subjekte politike që i kaftu në takim. Por se ne kemi pa dhe vetëvendosin si opozit, po thuaj se ka vëpru njët soj përket takimeve, ftesave të tila si opozit atash. Në një farforme, po ja kthejnë Kurtit. Nuk i shkon mirë në tema nacionale me pas inate politike, sepse nuk nëse eventualisht asociacioni ke marrë zotin vitin 2013 dhe tani me kryeministri Kurti zotimet e të kalume si ka marrë si obligime në marrëveshjen e Brukselit, mendoj se nëse do tjetë prap kryeministër do të thotë një asocion që është marrë ma herët e ka marrë obligim, por nëse nuk do tjetë kryeministër, një kryeministër i arshëm i një subjektit e politik duhet të zbatoj. Do të thotë këto tema nuk janë tema individuale, asë kryetarëve partive politike, janë tema nacionale që e atakojnë të ardhmen e Kosovës, zhvillimin ekonomik, e po ashtu e forcojnë shtetin nëse jemi të bashkum me dame minimale me ka përcy në këto tema nacionale, dhe mendoj se nuk duhet me e pa, me akthy njëni tjetrit inatet politike, po duhet të jemi matë unifikum, e po ashtu në tema nacionale, mos të shohim subjektin ose kryeministrin, por të shohim të ardhme në vendit dhe të jemi unik në veprime dhe në ftesat, të jemi edhe matë sinqert në adres e të partive politike dhe po mungon kjo sinqeritet, e po ashtu
s'puna hiqeni natët e të kaluamas. Po, pse, zotri Ukaj, si pas josh, Kryeministri Kurti nuk u tregua i sinqert në këtë ftesë? Po, një gjatë tjilë ka dëshmu edhe në të kaluamen, dhe më tonë për tri vjetë gjysëm të qeverisjes në Kosovë, kishte ftesa në adresë të partive opozitare, ndërsa nëse mund të më kështu paradite Bente Vido, ku ja takon të partit opozitare, të kalume në tyre dhe në bazdite dërkon të ftesa në adresë të tyre, ku i fton të për temat të ndryshme. Mendoj se kjo nuk e unifikon spektrin politik nëse vërtet. Ata kanë raste korruptive, atër janë gjyqtarët dhe gjykatat cilat mirën ma ato tema, duhet me i denoncu atje. Jo me marë politika me krimin aty në Vidov ose me shantazhe në adresë të individve të caktum. Mendoj se nuk ka një sinceritet sa i përket temave nacionale, kemi ma shumë deklarime për konsum në branshëm, sepse një gjohet tjilë po dëshmohet. Edhe partit opozitare po e dëshmohet një gjohet tjilë, kemi pas disa deklarime se ne do t'jemi unikë, do t'jemi përkrajit institucionave, kur janë pyjtje temat nacionale, mirë po një gjohet tjilë nuk po e dëshmohet. Po, zotri u ka i kove të fundit po përmendën shumë zxedjet e parakoshme. Besoni që do ndodhë një gjohet tjilë, apo kemi sinjali që vendit po shkën në zxedje? Po, nëse do të ketë, edhe pse jemi në ku zgjidhjesh edhe në Bashkimin Evropian, muaj qershor do të jetë ku zgjidhjesh në Bashkimin Evropian, tani me kemi ndrimin e facilituese, zotit Lajçak, zotit Escobar, po merë një angazhim tri, me gjasë dhe zotit Borrell do të ketë një përgjësi tre, si shduket viti do të jetë një vit zgjëdhor, në fund vit do të kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe mendoj se do të jetë një presion shumë më i zbutur në adresë të Kosovës dhe të Serbisë rreth implementimit të akordimit të Brukselit edhe Torit. Megjithatë, nëse do të ketë një presion të madh, nëse do të dështojmë në antarësim Këshillin e Evropës, e po ashtu do të shtohen presionet deri në momentin e fundit, të përfundimit të mandatit zotit Lajçak në muajin gusht, apo edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që për formim të asacionit, apo edhe për çështjen e dinarit, që tani po pritet mu pas një takim tjetër tri, mendoj se si rrugëzidhje, kryeministri do t'a shoh procesin zgjedhor dhe do t'a çojë vendin zgjedhje. Por ndryshe, nëse nuk do t'ketë në fakt një presion të madh ndërkombëtar, atëherë kryeministri patjetër se do t'a qoj vendin në zgjedhje vitin e ardhshëm, kur do t'ketë edhe proces të rregullt të zgjedhor. Pra, Kryeministrit Kurtit në këtë kohë, me një farë forme, e konvenojnë zgjedhjet e parakoshme? Po, nëse eventualisht shkohet paraformimit të asacionit komunave me shumë i Serba, e ka dhonë këtë zotim elektoral, nëse mund të them kështu fatkesisht, po e mbanë këtë premtim elektoral, edhe pse ka mandat tjetër pozitës kryeministrit, ai nuk ka problem me asacionin, sepse asacionin e ka pranu në Bruxell. Ai si që duket ka problem me gjykatën kushtetuse, sepse nuk po i beson gjykatës kushtetuse në Bruxell në akordimin që e kemi pas, po të nësohet qartë formimi e asacionit. Po që asë nuk thonë që qeveria në këtë rasë dhe kryeministri Kurti nuk thët që qeveria Kurti ka pranu asacionin. Nëse ka pranu marveshën e Bruxellit, branda marveshën e Bruxellit është dhe asacioni. E po ashtu aneksit e ohrit, do të të e kemi branda asacionin. Bile kemi dalë për të kësaj duke ishtu vetë menagjim, edhe pësë është një term ekonomik, me gjithat, në gjykimin tim, i bie një menagjim total i lokalitetit ku jeton komunitetin, këtë rast komunitetin sërb, dhe mendoj se obligimi për formimin asacionit e ka marrë Kryeministri Kurti, ai ka problem vetëm me draftin, që nuk po e pranon asë njërën nga draftet, ka thonë se jam i gatë që me e shkru një draft, nuk po e shkru në draft, e po ashtu, si që duket, ka problem me gjykatën kushtetuese, sepse nuk po e dërgon një interpretim në gjykatën kushtetuese. Edhe draftin që eventualisht kryeministri do të shkruante
nesër, nëse do të rrinte në gjykimin politik, mendoj se do të ishte drafti gabushëm, por edhe ky drafti evropian apo cili do draft që do t'i ofrohej për interpretim gjykatës kushtetuese, unë e kam besimin e plotë në këtë institucion se do ta filtroj ashtu siç e ka filtruar në vitin 2015 dhe asgjë që del jashtë frymës kushtetuese nuk do të lejoj që më pastaj të marr bekimin në formim të këtij asociacioni. Kur ra puna e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, njëri ndër kushtet ishte të zgjidhet pjesa tokave të manastirit, më pas doli edhe një kusht tjetër, ai i asociacionit. Por që Kurti prap shprehur se një kuzim i tillë është absurd. Ndoshta ka drejt, për arsye se po, e that më drejt, kusht krucial ishte kalimi i 24 hektarëve në pronësi të manastirit, edhe pse një vendim i pa drejt, e po ashtu kryeministri e ka quajtë vendim të kohës Miloševićit. Megjithatë, tani me kjo gjë ka ndodhur, kanë kalu ta 24 hektarët dhe tani me kemi kurzime të reja në rrugën e Kosovës për në Këshillin e Evropës. Unë e shoh si mosbesim të faktorit ndërkombëtar në adresë të kryeministit të qeverisë Kurti dhe shtimi i këtyre kërkesave ose kurzimi Kosovës në rrugën e saj për në Këshillin e Evropës, sepse për 30 gjysë në mandatin e dytë qeverisës të kryeministit Kurti, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ashtu aliat tonë që janë pjesë e vendeve të Kuintit, e kanë humbë besimin në kryeministrin dhe tani ky mosbesim në adresë të kryeministrit i shtyn që edhe tema të tjera jashtë kësaj kushtit krucial kalimit 24 hektarëve me i vendos në rrugën e Kosovës për në Këshillin e Evropës. E kemi dëgju për herë të parë ambasadorin Hovenir, i cili ka thonë raportet janë të lëndume, po ashtu zotin Escobar, i cili ka thonë se neve na atakon kjo prishje raport, kjo lëndimi raport me Kosovën, me qenë avokat në arenën ndërkombëtare, është mesazh i qartë. Do thotë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në farforme tërhiqen nga përkraja avokimi i Kosovës në arenën ndërkombëtare, edhe në rastin konkret në Këshillin e Evropës, sepse ka humbë besimi në kryeministrin dhe në qeverinë. Mendoj se sikur të kishte një besim në kryeministrin dhe në qeverinë e Kosovës, se zotimet e marrura do t'i implementoj, atëherë mendoj se rruga e Kosovës për në Këshillin e Evropës, data 16-17 maj, do t'ishte datë që Kosova do të ftohej të ishte pjesë e Këshillit të Evropës. Mirë po, ky atakimi ose kjo prishja, ftofja, lëndimi raportov me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po e atakon rrugën e Kosovës për antarësim në organizata ndërkombëtare, do të atakoj edhe për në Bashkim Evropian. Pa ne këtu po humbim një shansë antarësimin e Kosovës në Këshill. Po, humbet një shansë, spari humbet një shansë e madhe për shtetarin e Kosovës, sepse nëse eventualisht shtetari Kosovës ka vlerësu ose vlerëson se ka qeni atakum nga organet e drejtësisë në Kosovë, atëre do t'i jepë një mundësi që drejtën e vetë me realizu në një instancë ndërkombëtare. Ky mos dërgimi i draftit në interpretim gjykatën kushtetuese, si tani, si ma vonë, prapë në gjykatë kushtetuese ka më shku, dhe verdiktin e fundit do t'a jepë gjykata kushtetuese, por edhe draftin nëse eventualisht do t'a shkruaj kryeministri nesër dhe ta dërgoj në gjykatë kushtetuese, prapë gjykata kushtetuese do të jetë ai filtri i fundit që do ta jap aprovimin ose do ta filtroj këtë draft. Ma shumë e shoh si një premtim elektoral të kryeministrit me prolongu një çështje të tillë ose me provu me kamuflu me një temë të caktuar, siç ishte rasti i 24 hektarëve, në të kaluamën e ka qenë vendim të Miloševićit, ndërsa provoi edhe e kamufloi, nëse mund të them kështu, se po rrezikohet Kosova, po rrezikohet rruga Kosovës për antarësim Këshillin e Evropës, është temë ose kriter kruciale ne me patjetër se duhet ta kalojmë një gjë të tillë dhe harroi në të kaluarën çka ka thonë dhe e kaloi një gjë të tillë. Mendoj se ma shumë po provon me e gjithë një shkak, një arsye me kamuflu edhe dërgimin e draftit në gjukatë kushtetuese, se sa
një premtim ose një rezistencë ti që nuk ka me e bo asacionin, sepse në Bruxelles ka marrë zotim se do të themeloj asacionin. Zëri Ukaj, edhe një pytje e kam për fund, përmendëm që Lajçak nuk dhe tjetë më si ndërmjëcus, a i nga shtatori merë një pozit tjetër, prisni që dialogo do merë një rrug, një drejtim tjetër. Po, mbetë të shrijet se kush do tjetë facilitus i arshëm i procesi dialogus, unë e kom tonë edhe në paracit e tjera, se shumë rëndësishme është që facilitus i ndihmusi ose përfaqësuesin dialog i Bashkimit Evropian ta ketë besimin të dyja palëve. Zoti Lajçak i ka mungu një gjohë e tilë. Edhe për këtë arsye, mendoj se për 4 vitet të facilitimit të Zoti Lajçak kanë qenë një humbje kohë e Bashkimit Evropian, sepse nuk ka ndodhë facilitimi, nuk ka ndodhë shtensionimi, nuk ka ndodhë prafrimi, për kundra zi kemi pas një sulm terrorist në veri të Kosovës, sepse ka mungu besimi i njërës palë në këtë rast Kosovës. O shumë e rëndësishme që me e pas besimin e të dyja palëve. E me pas taj, mendoj se aji plani sekuencimit duhet me ndru, sepse spari duhet me pas një normalizim të raportë, për afrim të raportë, njohje dokumentacionave, e po ashtu një shtensionim i situatës mes të dyja palve, dhe me pas taj formimi edhe asacionin. Ne asë njerë nuk kemi thonë si Kosovë se nuk do të abojmë asacionin, por kemi thonë se na duhet një kohë, e po ashtu një draft për me e bo këtë asocion, sepse nuk kemi pranu asë njërën nga draftet e propozuara deri me tani, dhe mendoj se ka shumë rëndësi facilitusi që ta ketë besimin e të dyja palve, e po ashtu ai plani sekuencimit duhet të reformatohet ose të ndrohet që të vendosen tema treja ose tema tjera cilat jenë pjesë e akordimit Bruxellit dhe Dohrit, dhe po pashmangshëm pjesë e akordimit është edhe asacioni që Kosova ka marrë zotim edhe në parlamentin e saj, që me e bo. Zotri Uka, e në fajndroj shumë që ishe sot pjesë e referotur. Faleminderit për ftesë. Ndërko, ne tani do të ndrojmë krejtësisht tem, do të flasim për infermjerët,